Takimi i sotëm që unë inicua direkt nga zonja Kumbaro, sqaroi me detaje gjithë shka që neve ishte e paqartë, pikat cila shqetësonte sindikatën, po dhe gjithë komunitetin artistëve, ishte kontrata 6 mujore që për mendimin tim, ose për mendimin e të gjithë artistëve në fazën që ishte, nuk më shtete në kontratën kolektive dhe asë në ligjet e shtetit kemi në fuqi sot. Kjo kontrat na u bëmë dije që nuk mund të ekzistojë, të bëni propozimet tuaja, u la në dorën e institucionit për zhvilluar këtë reformë. Organigrama e cila bëhej penges për pagesën e rrogave të këtyre artistëve, kupton, do të finalizohet me grupe pune nga çdo sektor, në çdo sektor që përbëjnë teatrin operës dhe të baletit. Zonja Kumbaro mori përsipër që të negociojë me Ministrinë e Financave që të mos ketë pengesa për sa i përket pagave të artistëve. To janë premtime zyrtare që bëjë të. Ne, jo më largë se nesër, do t'i kemi me shkrim edhe këto që po them sot.